Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithë teleshikuesve nga Unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Spari do t'ju bëjmë dije titull kryesor të gazetave për sot, jemi ditë marrë, data shënon 10 mars të vitit 2020. Dhe pas do kemi mundësi që të komunikojmë në lidhje me temën e ditës, patjetër që do të flasim për situatën me koronavirusin, sepse duam s'duam jetojmë në kohën e koronavirusit. Shohim gazetën Panorama së pari me kryeartikullin edhe zhvillimet e tjera. E kemi në ekran tabela me emrat, trashëgimtarët, financat, listë shtesë përfituesish. Ministria e Financave ka përgjigjur listën e trashëgimtarëve të ish të përndjekurve që marrin këstin e tretë të dëmshpërblimit. Tabela me emrat e përfituesve e gjeni nga faqja 17 në faqja 19 e theksoi kryesisht ata që janë interesuar mund të gjejnë emrin e tyre. Administrata zgjedhore prish konsensusin Partia Demokratike me depolitizimin qeveria merr kompetencat e partive. Përplasja në tryezën e reformës zgjedhore, gjiknuri kërkon edhe ndryrjen e Odirit, detajet çfarë ka ndodhur në takimin e ditës djeshme, apo në diskutimin e ditës djeshme i gjeni në faqen 14. Shohim të tjera zhvillime. Shkon 6 numri të prekurve me koronavirus, zbulohet një rast i ri pa lidhje me pacientin 0. Vendimet e forta të qeverisë nga mbyllja e shkollave tek anullimi i operacioneve, Meta krijon një task force për qytetarët, Partia Demokratike me propozime. Në këtë foto shohim në ekran spitali infektiv i rrethuar në karantinë, pra zonë karantine dhe hyrje e autorizuar vetëm për persona të caktuar. Babe birë të infektuarit 10 ditë në Tiranë, çfarë ndodhi pas telefonatës në urgjencë? Gjitha këto zhvillime gjeni nga faqja 2 deri në faqen 11, pra në 9 faqe dedikuar situatës me koronavirusin në vendin tonë. Në Durrës i ngacmoi të dashurën, merret peng dhe dhunohet 16 vjeçari. Për pasurinë pas benqimes ofë lë letër edhe xhaxhait të tij. Kalojmë në të tjera zhvillime. Intervista rrëfimi shkrimtarit si e parashikova epidemin e virusit dëgjoni ekspertët. Në foto është autori librit Spillover, e lexoni në faqet 12 dhe 13. Në brëndësi në faqet 20-21, do të shohim sot edhe opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Jemi në këto momente së pari me atë se çfarë shkruan profesor doktor Isuf Kalo, apel për një front të përbashkët. Pra, profesor doktor Isuf Kalo shkruan apel për një front përbashkët në lidhje me situatën e koronavirusit. Është kohë të jemi gjithë bashkuar ndaj këtij rreziku që ka noset njerëzve tan. Është pozitive që një sër mësimesh të dhyra i kemi përfituar tashmë nga eksperjenca e përballimit të kësaj pandemie në vendet e tjera, veçanërisht nga fqinjet, dhe që disa masa mbrojtëse të domosdoshme janë ndërmarrë paraprakisht nga Ministria jonë e Shëndetësisë dhe Task Force e ngritur posaçërisht kundra këtij virusi. Kalojmë tek opinioni që shkruan në këto momente edhe Besart Kadia, ekonomist, i kemi në këto momente në ekran. Efekti surprizi qeverisë nuk është plan që të qetëson. Qeveria do të ketë barë të rëndë për të menaxhuar njëkohësisht dhe pasojat e tërmetit dhe frikën e përhapur të virusit në vend. Ndaj transparenca dhe publikimi më parshëm i masave do të ishte më i përshtatshëm sesa vendimi me njëshëm surprizi qeverisë, pasi ky nuk është plan dhe ndaj nuk të qetëson. Por nuk është vonë, shkruan Besart Kadia. Masat dhe skenarët e mundshëm duhet bëhen publik pasi virusi, me gjasa do të përhapet më tej dhe gjitha mundësit duan nga një përgjigje paraprake dhe asgjë rastësore. Zoti e bekoft Shqipërinë, nuk është politike. Të plotë lexoni në faqen 21. Në faqen 20 kemi disa opinionet tjera, do t'i shohim shkurtimisht. Aleksandër Bibere shkruan nga presidenti Wilson tek ambasadorja Yuri Kim. Politika amerikane e presidentit Donald Trump bazohet në këtë parim themelor, gjë që siç është shprehur edhe nga leadershipi politik amerikan, duhet të orientojë edhe negociatat e ardhshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për reciprocitet dhe njohje reciproke, duke respektuar plotësisht parimin e sovranitetit, gjë që presupozon pikë së pari respektimin e integritetit dhe të rësin territoriale sipas kufive ekzistues të njohur ndërkombëtarisht
nga rreth 115 vende dhe nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Faleminderit SBA për atë që keni bërë dhe po bëni për Shqipërinë, Kosovën dhe shqiptarët, gjë për të cilën ne si kom do ju jemi mirënjohës për jetë, shkruan Aleksandër Biberaj. Nga Matias von Heini do Çeveles mund lezoni shtohet shitja e armëve në botë dhe shkurtimisht nga Martin Muno pleqt në pushtet. Edhe ky është një shkrim nga Deutsche Welle. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama, gjitha zhvillimet jo vetëm faqen e parë, por edhe me detaje në brëndësi, opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Kalojmë në gazetën Mapo, kryeartikulli ka të bëjë me situatën nga koronavirusi. Jemi edhe me gazetën Mapo në këto momente. Koronavirusi mbyllën shkollat, stadiumet, kinemat dhe fluturimet drejt Italisë. Deri më tani janë 2 të prekur dhe 24 persona të karantinuar në Tiranë. Spitali infektiv në QSUT kthehet në zonë karantine, ndërkohë që konvaleshenca nuk është ende gati. Pacienti zero për gati 13 ditë ka qenë në lëvizje në zonat të ndryshme të Tiranës. Mesazhet e Bashës, Ramës dhe Metës që qytetarët mos përfshihen nga paniku. Ky është kryeartikulli për sa i përket situatës me koronavirusin. Histori, çamëria fidanisht e figurave të shquara kombëtare për librin e Mirela Kondit, figura të shquara të çamërisë, e lexoni në faqet 12 dhe 13. Apeli i mjekëve, pse paniku mund të na lëndoj më shumë se sa sëmundja? Zbuteni frikën përmes arsyes, panikun përmes durimit dhe pasigurinë përmes edukimit, fakte jo frikë. Duart pastra, zemrat hapura, kjo është e çfarë thonë dhe çfarë këshillojnë mjekët shumë e rëndësishme, e lexoni dhe në faqen 2. Ligji për pronat Greqisë zbatohet drejt për minoritarët gurprove për negociatat. Presim nga autoritetet shqiptare të mbrojnë në mënyrë efektive të drejtën e pronësisë dhe të pronës, një çështje kjo që përfshihet në bërthamën e ligjeve kryesore të së drejtës europiane. Detajet janë në faqen 5. Jemi suplementin Mapo. Arsim apo Mapo ekonomi, gjithsesi informaliteti e korona apo perhaps sëmundjen amnistia fiskale, duhet të suplementi Mapo ekonomi, çmimet, konsumi ulët mban inflacionin në 1.2% në shkurt, unazë madhe KPP rrëzon një tjetër vendim të ARSH-s lëmshi me mbikëqyrjen. E gjeni nga faqja 9 deri në faqen 11 janë disa zhvillime ekonomike pavarësisht se këtu shkruhet edhe Mapo Arsim. Ne kalojmë në këto momente në pjesën e poshtme, në pjesën fundore të gazetës Mapo, për çarja Thaçi e Kurti nuk bëhen bashkë për dialogun me Serbinë. Për dallim nga kryeministri Kurti, liderët e partive politike janë përgjigjur pozitivisht ftesës së presidentit Thaçi. Presidenti Thaçi takimin e ka cilësuar si të rëndësishme. Për shëndetje marrëzi, ky është komenti që shkruan Berat Buzhala. Nga Martin Muno mund lexoni pleqt në pushtet. Barës Pahia, opinion me titull, mbështetje maksimale për personelin mjekësor. Transparenca është e rëndësishme në këtë situatë, sa më të informuar qytetarët, aq më lehtë do të përballohet ky virus i ri. Masat duhen marrë në praktikë dhe jo verbalisht. Mbështetje maksimale për personelin mjekësor që e pret një punë e jashtëzakonshme në ditët në vijim. Mirënjohje për secilin që bën detyrën pavarësisht kushteve. Propozimet e Partisë Demokratike për të kaluar këtë situatë. Së pari, komunikim të transparent dhe disa herë në ditë me popullatën në lidhje me situatën aktuale dhe masat e marra nga qeveria. Së dyti, prioriteti i rëndësishëm është marrja masave urgjente në lidhje me mbrojtjen e personelit shëndetësor dhe lehtësimin e punës së tyre në funksion të popullatës. Për këtë është e rëndësishme të veprohet me shpejtësi nga ana e qeverisë në mënyrë të organizuar me mendje të kthjellët dhe pa panik, shkruan ndër tjera Bartës Pahia, se për këtë situatës nga koronavirusi është mjek me profesion, ishtë deputeti Partisë Demokratike. Në lëm pas edhe gazetën Mapo, do të vjojmë numërin e kësajt marte me gazetën Tema. Kërë artikulli ka të bëj me koronavirusin edhe në gazetën Tema, ne kemi në ekran. Në luftë me flamën në koronavirus, gjitha masat e marrë nga qeveria pas dytë infektuarve të parë në Shqipëri, detajet që jeni në faqet 4 dhe 5. Koronavirusi në Shqipëri, mjeku i njohur Tritan Kalo jep 10 këshilla që duhen zbatuar rreptësisht. Gjitha këshillat se çfarë duhet dini për koronavirusin, ngadalohet për gripit sezonal dhe ftojës normale, në faqet 6 dhe 7 me shumë rëndësi. Dëshmi e rallë ish majorit të sigurimit që e mbyllur në psikiatri, në 86-ën i kërkova Ramizit të dënonte figurën e Enverit si agent i deksuime bure franceze,
në faqet 10-11 është rubrika dosier. Mjeku shpjegon pse paniku do na lëndoj më shumë se sa sëmundja. Antena brenda familjes, këshilltari Hens publikon 10 masat mbrojtëse ndaj koronavirusit. Adriatic Lalla merret zyrtarisht i pandehur. E lexoni në faqen 6 këtë zhvillim sepërket ish prokurorit përgjithshëm. Në faqet 8 dhe 9 do të marrim pak opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Jemi në këto momente menjëherë me dosë çfarë shkruan në Altin Ketro. Falsiteti i Turit Basha dhe dy fjalë kujtes për socialistin Niko. Ai politikan zoti Niko sot në opozitin skenoi një nga aktet më të shëmtuara e më të rrezikshme në demokraci që vetëm mendja diabolike e Sali Berishës mund ta bënte, por ja që edhe pasardhës i emëruar prej tij, diplomuar në Holand, vijoi në të njëjtën rrugë. Alfred Peza shkruan hipokrizia opozitare për koronavirusin dhe shteti i tri task forceve. Pra hipokrizia opozitare për koronavirusin dhe shteti i tri task forceve. Ndër të tjerë Alfred Peza shkruan: provën e parë sa po na e dhan për këtë, si të mos mjaftonte që qeveria ngriti më një task force-n sipas protokolleve të organizatës botërore të shëndetësisë. Të njëjtën gjë bën edhe përfaqësuesit e koreve opozitare. Task force, ngritje dhe kryetari opozitës Lulzim Basha në selin e Partisë Demokratike, e po task force, ngritje dhe Ilir Meta në selin e presidencës. Kalojmë në këto momente, në faqen 8, kemi dhe dy opinionet tjera. Bledi Lumani shkruan show i shumtuar i Ilir Metës, show me konferenca e me ngritje task force për të bërë politikë dhe për të na treguar se edhe ai është i rëndësishëm në këto momente dhe ka diçka në dorë, është i shumtuar dhe i pavend. Dhe së fundmi, nga Miro Baze, beteja e mjekëve tanë me koronavirusin dhe Sali virusin. Miro Baze ndër tjera shkruan, tani që erdhi Sali Berisha ka filluar numëron në mbi 300 të vdekurit e Italisë, duke i kthyer në parashikime për Shqipërinë me shpresë që do të trem shqiptarët. Të plota i lezonin faqet 8 dhe 9, unë bëra me dinu i pasaj nga opinionet e disotme, për të kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Le të themi thuaj se tre prej tyre kishin bënin edhe me situatën nga koronavirusi. Përfunduam edhe gazetën Tema, opinionet së fundmi zhvendosemi në gazetën Dita në këto momente. Do të jemi me kryeartikullin që po ashtu pashmangshmërisht ka të bëjë me situatën nga koronavirusi. A është vërtet kaq i rrezikshëm? Pra le të themi kjo është pyetja që ngre gazeta Dita, a është vërtet kaq i rrezikshëm? Shohim të tjera detajet të këtij materiali. Një video që po përhapet me shpejtësi dhe një rrëfim që do t'ju befasoj, koronavirusi është serioz, por COVID-19 nuk duhet nënvlerësuar. Ka potencial të përkeqësohet, por janë disa shifra vërtet mbreslënëse. Lexoni sa njerëz janë realisht të sëmur, sa janë shëruar dhe sa kanë vdekur. Një krahasim me disa rreziqe të tjera që shkaktojnë po ashtu viktimat përditshme, por për të cilat thjesht nuk flasim. Pasi të lexoni, ndaloni pak dhe pyesni veten, ja vlen të stopoj jeta, të rënohet ekonomia, të zhytemi në terrorin e frikës prej padijes? Një analizë ndryshe për një virus që po ndryshon botën. E lexoni nga faqja 2 deri në faqen 5. 6 infektuar, detajet, kronologjia e pacientit 0, kë ka takuar djali i infektuar i pari. Në Brëndësi nga Mujkom Zeqo, hartë mendore që nga koha e qytetërimit minoik. Dorian Koçi, poeti orientalist Berata Suleiman Naibi, shënim analiza dosja Ali Koçili dhe simbolika e pajustifikuar e Meshgoranit. Kalojmë në këto momente në pjesën e sipërme. Jusuf Kalo apel për një front përbashkët për të përballuar situatën. Bedri Islami, kotloveni, virusi nuk është votë për ju o të marrë. Dhe nga Arbenduka janë vargjet, koronavirusi në vargje nuk ka ardhur ende dita e Qametit. Në faqen 8 do të shohim disa nga vargjet e poetit Arbenduka edhe në lidhje pra me situatën nga koronavirusi. I kemi në këto momente në ekran disa prej pasazheve çfarë shkruan poeti Arbenduka. Nuk është çështje paniku, por zdihet nga të vjen rreziku. Shqiptarët kreshnik, mendja i gënjente, për tek ne virusi rrugën s'do ta gjente. Shumë e shumë nga ne u bindën vërtet se geni shqiptarëve ka imunitet. Do vinte patjetër kjo epidemi kur gjysmë milioni jetojnë në Itali.
Ky është padyshim risku i vërtet, kur kanë hyrë dal çdo ditë 3000 vet. Po mundet të ketë të tjerë të infektuar, po koha e shfaqjes ende s'ka filluar. Kjo është ajo le të themi çfarë shkruan vargje poeti Arben Duga sa i përket koronavirusit. Ne përfunduam edhe gazetën Dita. E vjojim pasur në shtypit për ditën e sotme në numërin e kësaj të martë me gazetën Koha Jon. I kemi gazetën Koha Jon në ekran, koronavirus dhe frikë në Shqipëri. Pra koronavirus dhe frikë në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë konfirmon deri në orën 24:00, pra deri në mesnatë, 6 raste me koronavirus. Qeveria mbyll shkollat, kopshtet dhe çerdhet në gjithë vendin për 2 javë. Bllokojnë udhëtimet drejt veriut Italisë, frikë dhe ankth në Tiranë, në orët e para të konfirmimit të pacientëve. Paniku po rezulton më i dëmshëm sesa vetë koronavirusi. Koronavirusi e gjithë Italia në zonën e kuqe. Kreu i shtetit apel institucioneve dhe qytetarëve, presidenti Meta së bashku për të mbrojtur shëndetin e çdo qytetari. Kryeministri Edi Rama situat kritike, por e administrueshme nga institucionet. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, mesazh mjekve, qeverit shkojnë dhe vinë, ju keni në dorë shëndetin e shqiptarve. Instituti i shëndetit publik, këshilla praktike për qytetarët si të mbrohen nga koronavirusi. Koronavirusi, qeveria firmos vendimin, kavalishenca e ushtrisë në Durrës kthehet në karantinë. Analizë nën petkun e koronavirusit, rilindja synon të marë komisionet zgjedhore në kodin e ri. Dhe së fundmi, tri kolonat e lirizmit Ndoc Gjetjan, Gatonin Çobani, Lezhë përkujton 76 vjetorin e lindjes së poetit Ndoc Gjetja, e lexoni në faqen 13. Kjo ishte gazeta Koha Jon në numrin e kësaj të martë, ne vjojmë pasqyrën e shtypit se përket datës 10 mars me gazetën Telegraf. Ne kemi gazetën Telegraf në këto momente në ekran. Jeta në qytetin studenti është e ngjashme me emigrantët sirian. Qendresa qytetare publikon anketën me studentët që banojnë në qytetin studenti. Rreth një vit pas protestave, 83% e studentëve shprehen se investimet janë bërë vetëm në fasadë, pa e përmirësuar jetën e tyre. Drejtoria e qytetit studenti është e mbyllur, pa transparencë dhe kontratat e investimit mbahen larg publikut. 97.5% pohojnë se ngrohemi me pajisje të cila privatisht dhe mbi 80% thonë se mungojnë mensat publike, pajisjet kundër zjarrit deri tek saponi. Detajet e lexoni në faqet 67 sa i përket për kësaj ankete. 6 pacientë të infektuar nga virusi prapet frikshëm koronavirusi në Shqipëri, i apeli kreut të shtetit, ministrisë dhe bashkisë të Tiranës. Refugjatët sirianë në Shqipëri shtohen dyndjet e refugjatëve në vendin tonë, qeveria hesht por përgatit kampet e tjera të pritjes. Reforma zgjedhore drejt dështimit, opozita kërkon qeveri kujdestare para zgjedhjeve, Partia Socialiste kundër propozimit Partisë Demokratike për administratën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kalojmë në të tjera zhvillime në këto momente. Kronologjia e KED-s dhe opinioni Venecias. Këshilli i Emrimeve në Drejtësi, institucioni që nxiti kolapsin kushtetues, drafti i Venecias, kërkesat e vitit 2017 dhe vitit 2018 që KED të mos bënte renditjen e kandidatëve, nuk janë të bazuara në ligj, dërgimi i listave on block dhe diferenca kohore nga përcjellja e listës tek presidenti dhe pastaj tek kuvendi krijon konfuzion. Ekonomitë tatimet ja dokumentet shtesë për dorëzuar bilancet. Abuzuesit me sigurinë ushqimore rrezikojnë 15 vjet burg. Alarm nuk shpenzohet asnjë lekë nga fondi për tërmetet. Fletë kreu i dhomës amerikanit të tregtisë Enio Jaçe, Shqipëria është e përfshirë në listë të ngri për pastrimin e parave, duke dëmtuar besueshmërinë e saj në sytë e investitorëve tuaj. Problemet më të rrezikshme janë monopolet, konkurrenca e pandershme dhe korrupsioni. E gjeni në faqen 17 këtë qëndrim për atë kreut të dhomës amerikane tregtisë. Intervista Bajram Dosti, regjizori rrëfehet për dramën Hënat e fundit me karriera artistike, poezia drejtuar gollit, ikonat e teatrit dhe si ndryshuan emrin e personazhit kur u vra Mehmet Shehu. Mjekësia Nila Kalleshi, ushqimet që ndihmojnë përmirësimin e veshkave, këshilla për diabetikët, dietën e meshkujve dhe frenimin e dëshirës ushqimore.
Mozaik dhe aktualitet vjojnë problemet në nazën e re, KPP rëzon një tjetër vendim të arëshës. Ismet Varfi, lavdi shkollës ushtarake Skënderbej, Petrit Malushi, festa e mësuesit dhe shkolla Karl Gega. Rëfimin dhe Petro Markos si vdish në kampin e Mauthausenit dëshmori lanqit Tahir Titini. Mimoza Rexhvela e shkruan opinionin me titull, po mësuesit, por se duhet të shkojë në shkollë. Nga Albert Habazaj, tregtari e Vlorës, vatër e dritës shqiptare e lezoni në faqen 10. Zhvendosim në këto momente duke lënë pas gazetën Telegraf, kemi edhe dy gazetat fundit në numrin e ditës sot, me ashtu si çdo ditë, shohim së pari gazetën sot. Do të jemi me kryeartikullin, ne kemi edhe në ekran. Partia Socialiste asnjë tërheqje do të shkojë deri në fund shkarkimit të metës, pavarësisht vendimit të Komisionit të Venecias, ja diskutimet në mbledhjen e grupit parlamentar për atë Partisë Socialiste. Nuk ka ndryshim të sistemit zgjedhor PD dhe LSI, asnjë propozim konkret, nisim përplasjet mes anëtarëve të Këshillit Politik, ja akuzat. Politika e mbërthyer nga krimi, 277 kandidat për Këshillat Bashkiak dhe 5 deputet opozitës rezultojnë të dënuar, zbardhet edhe raporti. Shënojnë të infektuarit e parë në Tiranë me koronavirus, mbyllen shkollat, pezullon udhëtimet me Italinë, ndalohet çdo lloj tubimi. Prapja e COVID-19, specialistët tregojnë si duhet veprohet, Edi Rama prezanton planin e masave. Komentet dhe analizat e ditës nga Arben Velo, xixëllonjat e mbesës time. Nga Bardyl Beko, Basha siç zmadhoi shtëpin, kërkon të zgjeroj parlamentin. Besi Bekteshi shkruan përballë shoqërisë folk liberal individualiste me COVID-19-ën. Kemi edhe disa zhvillime të tjera në gazetën sot. Spak del me njoftim zyrtar për Lallën, i shkruaj prokurori kreu 3 herë fshehje pasurie dosje e tij në dorë të gjykatës posaçme. Sandër Lesha jep sqarime në kuvent për OFL-n brenda javës gati edhe një sje kundër krimit ekonomik, ja si do të funksionojë. Çelë Hoxha në gjurmët e Agrontufës sulmon kuvendin dhe deputetët për akuzat ndaj ISKK, bllokohen librat që sulmojnë Lançin. Miratohet ligji, policit e burgjeve, paga dhe pensionet të njëjta me efektivit e policisë së shtetit, ja diskutimet në komision. Prezantohet raporti autoritetit konkurencës, ku vendi kërkon hetim për bankat, dentistët dhe sektorin e hidrokarbureve. Përfunduam edhe gazetën sot, do të kalojmë së fundmi. Kalojmë në këto moment në gazetën Panorama Sport, marrim edhe zhvillimet sportive të ditës. Edhe dje janë luajtur dy ndeshjet e fundit kësaj jave të kampionatit shqiptar, por pa praninë e tifozëve. Skënderbeu fik Kuksin, autostradë për Tiranën. Korçarët të frikshëm edhe me stadionin Bosh Veriorët shkojnë -9 nga Bardhe Blut. Shehi nuk dorëzohet për Kreun, Bregu gati të mposhtim edhe Partizanin e gjeni në faqet 6 dhe 7. Vllaznia shkurorzon Partizanin, arbitri dënon të kuqt. Në këtë foto shohim në ekran është një moment festimi golit Vllaznia Partizan 1-0, Shkodranët festojnë pas golit me penalti të shënuar nga Gilman Lika. Olsi Rama driblon gjyqtarin e merituam humbjen, Sormani nuk preket. Kategoria superiore pra java e 26, luftëtari Bylisi 1-1, Teuta Flamurtari 1-1, Tirana Laçi 1-0, Dje Vllaznia Partizani 1-0 dhe Skënderbeu Kuksi në shifrat 2-1. Flet Besnik Dizdari, qeveria pezullon sportin, ja çfarë ka ndodhur nga 1948 deri në trazirat e 1997-s. Presidenti FSHF-s Duka, Tirana e meriton kreun 4 raste trukimi në kupë. Flamurtari Moçka Turp na thon pse luani. Ngo e Gbona bashkoi ja sekreti Bardhe Blu. Rëfimi sulmuesit anglez të Tiranës ish trajneri Mema ka një pjesë të suksesit. Rikthehet dhuna, skandali Plas Grushti në kategorinë e tretë. Kalojmë tek zhvillimet nga sporti europian. Rrezikohet edhe europiani, koronavirusi, Italia pezullon kampionatin deri në datën 3 prill. Analiza, Juve në këmbët e Dybalës i jap se u shfry Interi. Spanjë Reali në krizë, tri humbje pa Valverden. Mesfushori Bayern, Goretzka presion Flikut për minutazhin.
Angli, rekord humbjesh sezoni zi për Guardiolën e lezoni në faqen 21. Ishte gjithçka në Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme për këtë të martë të datës 10 mars 2020. Rrasë të shkutemi në apsirën zakonshme publicitare, ju bëj me dje, edhe temën e ditës sot, me diskutojmë për situatën nga koronavirusi, po jetojmë në situatën nga koronavirusi, dje ne diskutuam po ashtu, por le temi programi ishte për para mbledhjes së qeverisë. Janë marrë masa, deri diku drastike, deri diku të forta, gjithsesi se cili mendim ju takon ju, pra mbyllje shkollave për 2 javë, pezullimi aktiviteteve në masë, deri në 3 javë, numrit infektuarve fatkesisht ka shkuar 6. Ne ju pyesim pra koronavirusin në Shqipëri, a ju duken të drejta masat që ka marrë qeveria shqiptare, a mund luftohet në këtë mënyrë dhe a ndiheni të mbrojtur, pra çfarë ka ndodhur që nga momenti kur le të themi edhe u zyrtarizuan këto masa të marra nga qeveria, ka ndryshuar diçka le të themi edhe në përditshmërinë tuaj, keni filluar që të kufizoni aktivitetet apo edhe lëvizjet? Dhe mbi gjitha pra, ndoqët në përmjet shtypit të ditës, edhe një këshill nga mjeku që të paktën të largojmë panikun. Kjo është shumë e rëndësishme të paktën të largojmë panikun. Pak sekonda reklama dhe rikthehemi më njëherë për të nisur komunikimin së bashku. Jemi në studio, nisim komunikimin së bashku dhe për mëngjesin e ditës sotme, koronavirusi në Shqipëri, 6 infektuar pra. Është ajo dhe çfarë ka konfirmuar Ministria e Shëndetësisë, 2 personat e parë pra babe bir 28 vjeçari konsiderohet si pacienti 0, pra le të themi pacienti i parë, personi i parë i prekur në Shqipëri, po ashtu kanë rezultuar pozitive edhe 3 familjarë të këtyre 2 personave dhe ka dhe një rast tjetër të një personi që ka qëndruar në Milano të Italisë, pra 6 rastet e para. A ju duken drejta masat e marra nga qeveria shqiptare? A ishin këto masat e dura? Si e mendoni, si gjikoni dhe çfarë po ndodh tashmë në përditshmëri, gjithmonë pa i shtuar panikun vetes? Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Do të marrim telefonatën e parë. Urdhëroni mirëmëngjes, mirëmëngjes. Unë dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Edhe një javë të marrë. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Shteti, si mas forësi, ka marrë masat drastike. Po? Edhe, përse, virus matë malë, virus matë rëzikë në përshqiptarët nuk ka asë i lirëmetën. Sepse, në një kulmin, kur fërke për virusin, kur mërshin masat për virusin, kur kulmin virusin ishte në fokus, a i thire gjithë shqiptarët, ka dirë kjo e shtetit, se kjo e shtetin që në grumullon të jonë. Po? Se bështë arrojnë i lirmeta, se shqiptarët e dinë. Edhe atë e u zhvizu ke para shqiptarëve kë hajdukës. Nuk ka dhanë shumë për panik, nuk ka dhanë për panik për virusin, sepse ne gripët nga ka të bërshu e gjithmonë. Po? Nëni i më shumë, a i ka kuj kilometrat e ti, edhe mund të marrin, por nuk ka vend për panik të marrin dhe në gjithë qëtarë, që jam mjek vetë, po? Edhe mështaken për frikë e me të nërë këtë punë. Okej, ka, shiko, do ndryshoj ditë shkane për ditë shmërin tuaj, ke filluar që të kufizosh lëvizjet, nuk e di, si për shikon këtë situatë? Po, të pas dëshmërisht është detyruar që ti marrën disa masa, sepse masa mjekësore i orë të dëvleshme, qeshtja e të bimit njëzve, qeshtja e mledjeve, qeshtja e shkollave të shkollave publike, edhe unë e mendoj që Ministria e Shëndetësisë t'i apin edhe një urdhër që të lehen detergjente në lokale, në spitale, ku do që ka ujë, që ka vete publike, të shpëdas që apon detergjente, që të lehen mosa... Shiko, zotri edhe diçka, se më thatë që jeni mjeka, po le temi keni juri nga kjo. Pra higjena, ato masat që ne në thone mjekët e shumë rëndësishme besoj, e? Shumë rëndësishme, pa jashtë. Ashtë fjallat parë,
Fjala e parë në çdo rast, ja vetëm për virusin. Shiko, ja ku e kemi, ja çfarë është efekti, domethënë, një nga këta disinfektante të thjeshtë që e kemi për momentin në studio. Shumë efektive, Mirë, të falenderoj për telefonatën. Higjiena është kryesore, unë besoj që rregullat e mjekëve, ata që ata thonë të paktën për higjienë personale është shumë e rëndësishme, me larje duarsh e tjerë, por edhe ndonjë dezinfektant besoj se ta keni me vete, nuk është keq, nuk është çudi se jo gjithmonë mund të kemi kontakt me ujin, por gjithmonë pa menduar sepse kush e di ç'do bëhet apo pa kaluar në panik. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Unë do të them që koronavirusi është shkason një gjendje më shëndetësore më të rëndë se sa gripi. Spinor. Dhe duke lexuar edhe shtypin, edhe lajmet, në gjithë botën, në nivel global, 3.4% do me thënë të gripis, më i madh se gripi spinor në vdekshmërit njëzve. Do me thënë. Dhe tani masa qeveria shqiptarës mendoj që ka vazhdua. Si të duken masat? Të duken të drejta, të egzageruara, të vonuara? Nuk janë të egzageruar, por unë mendoj që janë të pak, duhet një kontrol dhe rrip, sidomos në të gjitha pikat hyrëse që vinë nga Italia në këto vendet e prekura. Por edhe lëvizje e popullatës duhet kofituar. Gati u blokuan ato se, u pezulluan lundrimet, fluturimet. Italia vetë është e gjitha zonë e kuqe tani, jo vetëm Veriu. E gjithë Italia është në karantinë. Po natyrisht janë në karantinë sepse janë në numri i prekurve, është e tillë, po mendoj se edhe sipas organizatës botërore së shëndetësisë, mendoj se edhe paratë janë rrezikojnë, duke kaluar nga një dorë në një dorë. Po, edhe ajo. Paraja ka kaluar në një dorë që ka pas infektuar, mund të infektojë edhe tjetrin. Megjithatë, ka një mungesë kudo në botë, edhe në Shqipëri, të atyre mjetëve mbrojtëse, të maskave gjithë. Me gjithë atë duhet shtetit morë masa urgjente të kaj punëve për para. Ndryshe, ajo fatkesia do tjetë Zotri, për masat mëra. Edhe diçka të pyes, në përditshmërinë tënde, të paktën nga dje sot, ka ndryshuar diçka, i ke kufizuar lëvizjet e tjere tjere? Po natyrisht njerëzit ndërgjegjësohen, dëgjojnë e shikojnë që në këtu nuk kemi të bëjmë me shakak, nuk kemi të bëjmë me jetën. Dhe natyrisht shumë kanë shpëtuar, por më shumë është një shumë erant, do më thëmë, është një lojë gripi shumë erant. I zbaton këto regullat e higjienës se janë shumë rëndësishme? Pa tjetër, unë edhe gjithë njerëzit e mi kemi filluar të lajmë duhet vazhdimisht pas çdo ashtu duke bërë me shkumë, me sapun, me... Kjo është kryesore, higjiena personale. Kjo është, absolutisht, të falenderoj telefonatën, kjo është kryesore, të zbatojmë regullat, tashme kemi këtë situatë, ka në shumë shtetet bodrës, Italia është e gjitha në karantinët, jemi gjitha zonë në kuqe, edhe ne i kemi të prekurit e parë, kështu që të zbatojmë regullat. Kjo është ajo që duhet bëjmë në këto momente dhe pa përhapur panik. E theksoj gjithmonë, unë fakt, kur kemi diskutuar për koronavirusin, e kam deklaruar, jo se unë nuk kisha frikë, themi personalisht, por të paktën në psikologjinë e gjithë cilit, nuk duhet të meret me frikë, sepse atërë na dëmton. Sot e gjuat edhe mjekët në shtupin e ditës që ndoshta paniku, ankthi, mund na dëmtoj më shumë edhe se vetë, themi, ky virus. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, mund të flisni, jemi në linjë besoj. Mirëmëngjes, mund të gjysh shumë mirë, më thuaj. Tash me kriju panik, kjo është shumë shpejt me fjalë. Eksakt. Me një gjuhë të dy për para me fjalë, duhet me shkel vra. Pse? Me elon shemi. Njëri e këthem politik, tjetëri i bëj me shkumë, thot. A e dhëto? Po pra i lej duart me sapun, tha. Po pra, po, djetë ajo, i gjena këto punka. Po. Ja, unë e ka marrë në studio një loj këshu. Një loj disinfektantit vogël, për ta pasur me vete. Se unë i lajduar shumë herë, po... A i disinfektantit që ti qita atje, ka qenë 2.000 lek, u ka bërë 6.000 lek. Jo, unë e bleva, se shiko dhe tek qmimet në mundi diskutojmë. Këto e kam blerë 1.000 lek të vjetra atje. Si njërisht. Ndodhe dhe ashtu si qëtu ati, po kjo është 1.000 lek të vjetra. Atere, një qo me kujtës.
unë të të tregoj dhe venin ku e morën njerë. Jo, jo, ketë drejtë, mund të ketë ndodhur, nuk e mojë. Unë po temë sa e bleva unë. Kur hapa jo ma për para, po. Kur hapa për para, ishte, shkoj 2.000 lek. Sa shkoj? Shkoj 2.000 lek. Masne, jo më lërë kse dje, ka qenë 6.000 lek. Unë po të themë, dje këtë një të thjesht, nuk e di që shkuj, 1.000 lek të vjetra. Më falë, qeveria këtë gjona duhet shkove. Dje, jo, pa tjetër, edhe ky është diskutim që du të bëjmë, pa tjetër, rritjet shmimit e tjere, pa tjetër. Këta janë spekulant, ne këta që spekulojnë në tila rasta, këta. Këto duhet shive me këta në kërë, edhe panik më skrijoj shumë një tjetër, se nuk ona i gjokë, kërë e fajt parafol që ta grip është, është pak më jeron sa i tjetëri. Kapa dhe, a i pari shkoj në këtheo, shqiptari në këtheo, njeriu në boni në kilometra me këtë. Ja, unë them... Tani është mirë me folqu në kilometra. Nuk është momenti... As motor makine, as... Nuk është... Qo, zotri, nuk është momenti as për politikë në këtë situatët tjere tjere. Dhe diçka do të pyetin që kemi në ekran, të duken drejta masat, të vonuara, të drejta... Ta është pra si gjykon? Një gjo, qeveria i ka morë masat dhe për para. Unë nuk du me latru qeveria dhe smita e sofare qeveria, po të them, qeveria i ka morë masat që më për para me tërë. Tani, ky grip, ky jep simptomat me i fjalli, jep mas 20 ditve. Tani, në gjithë venet e bodhës kër ullesh, ato të masin temperaturën. Po? Ashtë. Gjo tjetër nuk bëjnë me tërë, në janë analizë në gjo. Keni gjunë me në i vendi që ti bëjnë analizë? E qërtë. Mirë, këtu bënë analiza ata persona që janë dyshore. Edhe me këtë punkin apo, i kena ma temperaturën në aeroportës anë, kanë kalu, s'kam pas temperaturën, nuk kom se e maj tjetërin unë. Edhe tjetërin nuk kom se i themun me i tjallë, kur nuk kam djeni me i tjallë që ku ka qenë, si ka qenë, që ka pasa për atje, që i themë putë t'in karantinë me në shpitë tate. Oke, mirë. Rritë në shpitë. Mirë zëndi, të falenderoj, telefonarën, do të shumë dësa komente në Facebook, si njërishë në do të regohemi të kujdeshëm që të mos përhapim panik, ne këto situatë do të diskutojmë, sepse është e pashmangshme, por edhe në komendet që japim në rrjetet sociale, apo edhe në studio, të regohemi të kujdeshëm që mos përhapim panik tek njëri tjetër, sepse kjo është diçka që na përket gjithve, edhe jo politikisht, nuk është rëndësia këtu tek le temi që të përfitohet politikisht, apo të trajtojmë le temi me emra politikanësh. Isa se folë për shumë shkruan, përshëndetje, thot Andi, përse përket masave dhe nga qeveria, janë shumë të vonuare, thot, virus u shfaq para 3 muaj, thot, qeveria kujtohet kur t'i vej veza, thot, do zoti, thot, e ndimon këtë popull, se për këtë qeveri jemi të mbaruar. Pullumi Karloti komenton, mirëmëngjes, qa masash janë këto, thot, kur masja me mion, thot, po jetoj në një shtëpi, thot, e kanë fjallën, thot, e spitali infektiv, po i lëjnë, thot, bashk, a i që është me grip zakonshëm dhe a i që është i prekur me koronavirus, edhe kushtet e spitalit skandal. Diçka e tjilë është folu që ditës djeshme është përmëndur, por më pas mjetë kanë thënë që infektivi është boshatisër. Maksim Ropi komenton, po nuk morë masa i gjinës sanitare, thot, njën si qytetar, nuk ka qëfar të bëjë qeveria, thot, ne duhet jemi strikt me këto regula, edhe kjo është me të vërtet shumë e rëndësishme. Ervin Dushi komenton, për shëndetje, thot, të drejta dhe minimale në faktë, duhen masa më drastike, pasineve si popull, thot, na mungon vetë ndërgjësimi, zoti e ruajt Shqiprin. Kastruta i dini komenton, duhen të gjitha dhe që kanë kontakte me publikun, thot, të kenë maska e doreza, në autobuzë, supermarkete e të tjerë. Marim telefonatën e radhës, Vionit komenton i edhe në rrjetet sociale në temën e ditës pra bëni pjesë e programit. Mirë mëngjesi, përshëndetje. O, përshëndetje më. Si e, si të kam? Pa, valaj, gjallë jenda, ka kosi po u kërkoj, po nuk po ma hapti telefonin. Po ka rastisu që nuk e ka për linjen, mua më vjen mirë që jem mirë, njërë dhe të dëgjoj me kënejsi. Pa, e mirë jena mërë, po për në tremnje, ka mundësi me në helë, ka i shishë si ke aty të në studio. Unë vetëm një kam, ja këtë kam. Po jo, po pse një ti mërë, pse ti ke kontakt me gjithë këtë popullë? Po unë këtu jam në studio. A ke kontakt me ne, në të bjerë virusin aty ty në... Në studio. Po jo, jemi në përmjet telefonit, jemi në përmjet telefonit. Po, da jemi 20-30 vjetë si të marim, 20-30 vjetë të bombardoj me virus të yna. Ja, ja, ja. Ja. Dikur pleshton, kanë pa thonë që i friga ruën në vreshtin. Po, e kam të gjuar. Po.
Po i një gjëje disa shokë si po flasin atje në telefon, se s'muj me thonë zotni se nuk janë kur një. Se thot kjo nuk është politike. Orë zotni, politika është. Kjo është politika e sistemit kapitalist. Jo vetë në Shqipni, po në shkallë botërore. Po? Kapitalizmi ka për shpirt, ka parën. Me miljarda, miljarda dolare euro shpanzohen për aeroplana, raketa, drona me vra njerëz. Po? Po sa shpanzohen për shëndetësi? Pse kanë gjitemi në korona? Kusha kene që kanë gjitemi në korona? Jo, aje ka, shiko, jemi në ndërkomtare ka COVID-19. Jo, ata shi doli mrapa. Se duhet me korrigjua ju, sa gabim kjo. COVID-19, pra, koronavirus apo COVID-19. U jem mekanik. Po. Ne kemi emnin korona, është një rot në dhamzi si sillet rumullak 360 grad, nuk pushën e si herë. Po. Po, po. Kjo është globalizmi. Virusmi a global, rotja ka gjithë minaj, se të kapin të në botën. Pra si, nej, si virusmi, të duke, mirë, të lutem. Të kuptova shumë... Po, rëndanimi qeveris të shi. Po, si duken këto masa dhe qeveris e tjere tjere dhe... Po, këto ndishuar... masa dhe qeveris të shi janë këtë. Fara është mjell. Është mjell fara. Edhe të shi a kabin. Okay. Po, ku ishte qeveria dhe i sëtë se ka 3 muaj si është shpash gripin në sete tjera. Okay. Apo mor me keqeken. I liri me ramën e ramën, i liri në basha me i lorin e lava, laruka me vicin e vicin me lupen. Okej, okay, mirë zotri, po mirë. Po qka janë këta mërë, qka, a kanë shpirë, mirë ju këta pushtetarë. O zotri, falë minut, se në kam su i liri me thonë falë. O zotri, nuk njëhet era shnesiu i flasë nga lezha. A janë disifektu koshat e plerave? A disifektu ku ndaj kanal, ndaj gjasi ka një moqel ku na disifektu dhe i sot? Ndaj palat, ndaj ku ka la tërmeti e si është gjenja. Okej, okay, mirë zotri, të falenderoj. Aflitet sot ma, aflitet sot. Të falenderoj për telefonatën, të lutëm, të jemi të mirë kuptushëm, të lëmë mundësin edhe të tjere që duan të bëjmë pjesë e programit në përmjet mënyrëve të kontaktit që ne kemi, pra. Telefonatëve në studi dhe komenteve në Facebook. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Të përshëndes. Mirë se vjen në program, mund të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Po, dha virusi. Po. Flama e pulës. Apo nuk e kupton? Jo, nuk e kuptoj. Mirë, ne nga fshatrat, dikur kur binde një flamë, i e thoshin flanë, një sëmundje pulla, që ngordi pullat, i izolonim ato në përqymet se quashin ato, po e di, këto e di, po. Këtu, duesh qik më shpejt ajo, duesh të, të ishin mi izoluar, kjo që u bët dije dhe par dije, ato hyrje dhe daljet në kontakt me Italin, me Greqin, me po? A të ishim bërë qikë më shpejt, më mirë do ishë. Mirë po, jakë shumë dosë. Sepse për neve i dalin ngrien të tërë, ngrien kryeministri që verria që e ka për detyrë për popullin, ngrien presidenti dhe je buzime, ngrien PD-ja dhe na shkon në laqë të vau dhej za atje kryetari PD-së për shumë si një edukator i Qerdhekopshtit e partije ka qenë, andeja nuk e ditë, ndofta juaj, më duke se edhe televizioni juaj. Po? Po, turp, ma turp i këtyri. Po, po të punojt, ma, po të rrjet, po, qeve rria, aj sa mundet se nuk organizon, do të. Okay. Me gjitha të andi dashur porosit, në skrapari në një, na një bodile me thanë rakije, një god
për kohë pak edhe mos të 13 njeri. Po nuk e dim pra se kështu domethënë ka qarkulluar si legjend që rakia dhe jenë rregull, po nuk është e vërtetuar, nuk është e vërtetuar shkencërisht. Të falenderoj për telefonatën, edhe për patullet që ndam së bashku. Elton Kotollaku komenton, Andi mirëmëngjes, thot, nuk ka vend për panik, thot, edhe këtu ku jetoj unë, thot, në Finland, ka të prekur, thot, me koronavirus, por nuk ka panik si në Shqipëri, thot, në Shqipëri ka shumë lajme të rreme, thot, dhe shumë lajme të egzageruara, edhe në Finland ka 12 prekur, thot, dhe rreth 150 në karantin, thot, por jeta vazhdon normalisht pa prapër panik. Arben Dumi komenton, Andi mirëmëngjes, nuk ka vend për panik, thot, koronavirusi është grip pak më fort se gripi i zakonshëm. Në qovë se alienët, thot, kanë hedhur ndonjë diçka tjetër, thot, për provuar njerëzimin, kjo është tjetër tem, thot, alienët, thot, e kanë zhdukur tre herë njerëzimi, thot, nuk besoj se do tjetë radha jon. Aqif Daka shkruan, Andi mirëmëngjes, thot, çdo të bëhet me ne, thot, që jemi në Milano, dhe po na mbaron viza 3 mujore, thot, dhe nuk kemi me çfarë të kthehemi, thot, pasi është pezulluar transporti. Po, shumë vërtet që transporti është pezulluar, të përfundon viza, të lutem ajo këshill që unë mund t'jap është besoj janë online, kontaktet me konsulatën shqiptare në Milano, besoj ka një konsulat edhe aty do të mëndin që të jepet një zgjidhje, sepse gjithë Italia është zonë e kuqe. Dhe në fakt këto komunikimet, rrjetet sociale, komunikimet telefonin, sa shumë e kemi kritikuar dhe le të themi kemi qenë kundër, tashmë në këtë situatë ku masat janë që mos takoni njëri tjetrin, mos jepni dorën, rini edhe në 1 metër distancë, duke sikur komunikimi me njëri tjetrin edhe po ti jesh 1 metër larg do bëhet edhe me telefona. Kështu që besoj edhe konsulata shqiptare në Milano mund të ketë numrat e kontaktit që i gjen thjesht edhe të paktën të keni një komunikim. Mariglen Selmallari shkruan, mirëmëngjes Andi, po thot shumë e drejtë, është qeveria që mori këto masa. Artania shkruan nga Milano, përshëndetje, thot jemi gjallë, thot duke shkuar në punë. Patjetër na vjen mirë, ne nuk e mendojmë fare situatën edhe më të keqe. Olsion Hasan shkruan, jo, thot, nuk janë masa të dhura këto të marrën nga qeveria. Besa Rexhepi shkruan, po, thot, janë masa të dhura që ka marrë qeveria. Presim një tjetër telefonat në studio, urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po. Të përshëndes, ule pak zërin e televizorit. Po, mirëmëngjes, përshëndetje, Andi. Përshëndetje, ule pak zërin e televizorit. Po, zërin. E ule? Po, është ju urdhë. A. Okej. Përshëndetje, a ka marrë masat e dhura qeveria për... Po, po. Për koronavirusin, a Monella Korusha, Euro Korusha, zdi që me e gjithë ti. Po jo me i ka e mërëta, jo se koronavirus ose Covid. Edhe ata që e din që nga ka arë, këtë grip e din mirë se nga ka arë dhe si ka arë. Covid 19 e ka e mërën, e ka e mërën. Shire nuk i ka mërë moshë dhe dura, por ne kemi tre vëj. Emergjensa, do më thonë që i ka ngrit, një ka ngrit presidenti, një ka ngrit partijet demokratike, një emergjensa që ka ngrit partijet në pushtet. Po. Po ne jemi sigurum, po ku ka grip që ne dëmë të ne këtu, masat i kanë marrë drastike, masat janë shumë të forta. Po. Edhe ne aplimësim të është bela, duhet e bela shysi, duhet e shysi, këm la shysi, të një jetin të emën, matë parë në puna, të bëjnë mjesun, la shysi dhe duhet e ullë me rije pika. Jo, ti lash edhe vazhdimisht, jo thjesht në mëngjes, ti lash edhe vazhdimisht. Por nese po i herë ma parë punë që po bëjnë mjeshtë, puna me parë që bëjnë mjeshtë, përse me më ditë unë sa ti në baje, duhet ti laje edhe faqet, bile. Shumë mirë. Sepse kam natyrën tim akëtu edhe ka një stonjeri që ka bo 5 lash kolle për pjetë, atë punë ka pas që është atë herë, deri mësot. Shumë mirë, po, pa tjetër, pa tjetër. A është që ne ka pëmësua e partia, po a ne me ladur të shyte me maj pashtre, me maj pashtërtije, me ato format e vete, ne ka pëmën dhe duke më shush herë dhej. Shumir. Shush që këta të rritë të shyte të bojnë si të donë vetë. Zotri, të ka shkuar në mundi që të kufizosh lëvizjet, kjo është e që këshilohet. Jo në vënde me shumë njerës e tjere tjere, më shumë në shpi. Qëfar po bëmë? Shumë marak li, nuk jam me hynë. Nuk jam shumë marakli me një shumë grupe një ku ka në grupe njërë që të grumulluëm, andë i këtë të përshëm the, sepse edhe në qovë se nuk o gripi,
merë dhe i gjatë tjetër, sa shem them, unë për vete e kom pas gjithë vonë që shumë e trej lakë grumullime, lakë gjanë nuk sem që më zbëj më abet me shokë, më shpi me 2-3 veta, më shpi me familje, më shpi në një ras dasma dhe një ras qefë, si një ras jetërimi, më shpi, pa mamë, nuk kam qefë, unë ku vizimet i kom normal, si që kom pas, nuk jam ku vizu asë bratë punë. E qartë. Më shpata i këto regula që thotë doktorata, pa po, orë që se më mdukën shumë të exageruëm, e am kupton, por... Ok, mirë. Për shajta këto këti ilashit që dhe edhe këti dizektantit... Po. Dizektantit për mua që... Qeveria, ma mirë sa ngrejt dash forësa ngrejt nga to për qeshtje politikën dhe për zyre dhe për atje ku kanë dekët e partive, po? Ma mirë t'kishin marrë masa, t'kishin bashkot, t'kishin shpërkat komplet Shqipërin, ma avion me dizinfekton, komplet Shqipërin me dizinfektua. Ma avion që kështë e dizinfektoj kënë verhojgja 3 herë vit e dizinfektoj kënë marrë plan. Që Shqipërin, një mushkoj nuk u fake kun. Një bukret. Ore, mirë. Një gjonë, shumë pak gjonë aki të më thoni i disinfektojt e 3 herë në vit, kurse këtët është herë që i karë koroni u numër. Nuk ka një disinfektant, ishin grëmë që e lufton asë gritë. Okej, mirë, të kuptova, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën. Jo, këta janë për një letemi paka shumë një higjenë personali në momentin që ketë pa mundur të kesh kontakt me ujë, nëse gjeja kryesore është larja duarve me sapun edhe për një kohë 20-30 sekonda. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mëngjesi. Mirë se vjen në program, të uroj një ditë mbarë. Më thuaj. Dhe jo, jam i banor të të unë azere. Po. Dhe jo, këtu është një situatë shumë e rëndë. Qëfar situatë? Sepse këtu janë prishur banesa, lokale, gjera këtu për para. Edhe nuk janë hequr inertet? Edhe këtu është një ndoti mave, akustike. Po pos janë hequr, po edhe do t'ishe bërë distriktivi këtu. Disvektivi se aty ka pasur banjo, ka pasur këshu. Edhe këtu është një, dhe më tënë, situata shumë nërëshën. Përndaj, shëndësia, këtu dhe të mëjë masa, urgjende, sepse prerat janë përpam, infekcionet e banjeve këtu janë po aty, edhe këtu është do të disvektuat komplet unaza. Komplet, nga fabrike mjellit deri në dogan atje, se këtu është një të merë, që goshtë ujët e vedha kanë darë që furë, janë sheshit, këto që mbledhin ato kanashe dhe bidone dhe ato, i hedhin dhe një poshtë, thesët janë bushë për në atyre, nuk kalohet do të në ashtë. Të kuptova, të kuptova, e kam për asyshë, edhe... Këtu atë këtu është alamande, për të themë këtu tani, gëzmejë masa, për të bidonët plastike me to që i ndjerë dhe një nga kazanat, zbresin poshtë. Të vjerë në ato e të kazanit, ka pak të kazanet janë përtoshtë. E qartë, e qartë. Jashtë të dorinit. Pak a pak, ajo, e a tyre është të nefshme. E qartë, mirë zëdri. Kalonë do të tërtuarë. E kuptova, mirë. Zemë hundët se ma s'ka s'ka. Të kuptova shumë drejt. Falenderoj telefonatën, edhe keni shumë drejt për atë situatë, unë ne kam parasysh zonën, por le të themi kjo situatë mund të jetë krijuar edhe tashmë që javën e kaluar, pra u shembën edhe disa banesa të tjera. Mirë mëngjesi. Të përshëndes, të urojë një ditë mbarë, më thuaj. Po juve. Jo, për virusin do flasim, po. Po të kapi këtë dëjau e fa atë... Ndoshta edhe nuk e kupton me njëherë, do më thënë, nëse i prekur. Jo, po prekë këtë dëjau e fa, po sa do zgjasin kërë, a fa nej... Ko zgjatje? Të kuptoj. Thuet që me ngrohjen... Ka një moj që ka filluar në atje në Johanë, qaj... Jo, atje ka që në fundë dhjetorit atje në Wuhan, në Kinë, po... Me ngrohjen e temperaturave... Të paktën ato si grip, a ka kry efektin e vetë? A po më nështë prapë? Me ngrojnë temperaturave, thuet jo, atër nuk e dim do më thënë, nuk ka një parashikim, po me ngrojnë temperaturave, rritin e temperaturave, ndoshta, le temi... Zhduket, po. Po mi, si me sëllmua të shpërshamë, si s'pasa nej model për me sëllmua me zhduk, si s'mundja. Shkenstarët po punojnë që gjenë vaksinën, po...
Gjithsesi, të lutem, si duken masat e qeverisë? Dy javë mbyllen shkollat, se nuk po i përmendin, po pezullim i aktiviteteve, i grumbullimet njerëzve të tjerë. Si e gjykon? Mos e marr më atë punë se as mos djalë, pa jo, marë burë pa i ka i dalje që i ka në kursë muna, për më dashë më shënë, shkoj mjë shtetit, shkoj në Italië, në Gresi, në Gjermani, e këtë. Në Italië së shkon do të më dani, jo? Jo, jo kursë muna, para gripi. E kuptohi, e kuptohi. Në shkoj në shtonë, në 5 mejtë, në zërë, qa këtë marë burë, të është karavinë gjithë qa, po. Zotri, po i zbaton të regullat për higjenë personale? Po në rrëdhë do t'i banë, se zbaj se duke t'i laj, me kajnë, a është logikë që duke t'i laj, duke kur himenë, kur t'i laj, të kosh me njështë. Shiko, të gjithë edhe unë e bëj këtë i laj, Eduard, mësa i shtia të sobi, thonë, po, problemi që i përmëndim tani nuk është keqë, dhe më dhe nuk është se po bëjnë me një gjithë keqë, ose të temi që po ne këto gjëra i bënim, pse në thuen tani. Problemi është që t'i bëjmë tani, sepse duhet më shumë se kur, kjo është ideja. Jo, nëve tash do bëzosh nëse është viruse, normal. Po bra. Po tjetër. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj, të përshëndes, të qërë në sako mendën në Facebook. Violeta Qëndrë shkruar më mbjes Sandi, thot, nuk duhet që të bëjnë, ta bëjnë kaqë të madhe, thot, për një grip, në çdo kanal, thot, vetëm për virusin, thot, njerëzit po i zëpaniko, prandaj duhet pa kujdes, thot, sepse më shumë po trembemi, edhe më shumë, thot, nga mjekësia të kenë kujdes për popullin. Piro Buba komenton, mos jetë, thot, arsyeja e epidemisë për higjienën personale, thot, ajo duhet jetë gjithmonë vazhdim në qendrën e vëmendjes, thot, sidomos larje duarve shumë herë në ditë. Një tjetër opinion, Bledi Linda Fama shkruan, mirëmëngjes, thot, sa për temë, thot, duhet i kështë mbyllur kufit më parë, thot, jo diri se të rokiti virusin në derë, faj ka edi, thot, që në vlerësoj virusin, mirë që atë, thot, mirë atë që zë virusin, thot, po atë parlamenti, thot, që flasin si që leverdis populli. Edhe një tjetër mendim në këto momente, Katerina Risto Prifti shkruan, jo, thot, pra le temi, nuk i duke ndrejta masa dhe marrë qeveria, sepse prindri, thot, duhet shkoj në punë, thot, ndërkoj që kopë që të shkollet janë nëmbyllura, kush dhe imbaj fëmijet në shtëpi, thot, nuk kemi familjar, kush dhe imbaj fëmijet, edhe kjo është një tjetër problem dhe problemi madhë. Marim një tjetër telefonat dhe shkëputemi në pak reklama më pas, mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Të lutem, ule pak zërin e televizorit. Po. Po. Përshëndetje. Dëgjozat e Andi. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Përsa, po flasim për të koronavirusin. Masat e qeverisë, mire bërja të blokimin a e të me njëherëshën tani, por duhet ishte një masë më para prake, mos ishte futura i personi që jevja të në Tiran, edhe ushtrua ke i zekini. Sepse, unë kam njërës aty që më punon edhe gota dhe akoma, nuk janë masat e dura dhe unë flasë. Kur nuk janë marë masat e dura akoma? Zënë? Ku punon, shumë, ku punon bajza ime, nuk ka akoma maska. Po ku në, të lutem, ku punon vajza juaj, në shëndetësinë? Ajo punon në mjekësi, është laborante, diku aty, edhe nuk ka ato masat e nevojshme që thotë qeveria, akoma nuk janë të plota. Bile, unë duat atë rekë, dhe bile, unë nuk ka personeli atë masat e dura, duat më punoj fare. Pa tjetër, pa tjetër, është shumë e rrezikshme. Po... Ashtaj, ku janë këto në psikologët ose diku në vend tjetër që janë private, sepse gjithë shkolla këndullën dhe shumë mirë okej, sepse kjo është një sëmundje që duhet të mërë masë për gjithë, jo një ajo e privat punon, shtiti e parandalon. Po tani edhe privat i zotë janë bitë, dhe duhet të tjetër që të mëndullën të institucione private, sepse dhe atje janë fëmi, edhe mërë një, edhe dhe shatë temë të shka tjetër. Mirë këto për pas tërtin, larje të duarve, duhet pa tjetër. Por, neve kemi një nënëntime që është edhe të sa vjetë edhe sot. Që ko në virusi, unë nuk di shumë, po të janë plak, po duke si tip kolere. Edhe kjo nuk do të thot që lajt duar dojnë ashtë pa tjetër, me fjallë duhet një masë shumë e rrëpë për pas tërti, por të më shumë duhet distancë. Po. Sepse, thot, në kohën që unë kam qënë e rrëpë, ka pasu raste që një fshatë të zhdukur nuk angel asë një person. Dhe,
Pa tjetër që duhet një distancim dhe kush ka njerëz për shembull nga Tirana e neglizhojnë që të ikin që është pushim të vinë në shtëpi. Okej. Le të largohen. Sepse edhe Tirana është shumë e bindur, ka nevojë për një personel më të pak, dhe sëmundja dhejtë më të pak, dhe ajri dhejtë më i pasër, dhe njerëzit do t'i ruan më mirë vetës, dhe do jetë edhe sëmundja më... E qartë, mirë zonjë. Më afar shkurë të tekstirë. Mirë, të kuptova. Sepse në shojnë të kjo kolerë, që ata thonë malarje, po po e shikojnë, nuk po e gjenën. Po kolera, zote Andi, si që më thotë në naime, është e pash mangëshme përveç lagim personel, që dhe okay. Ku ka bikrop, të kuptova. Ne nuk ka vajt njerëz për t'i varrosur në kohën që sot ajo. Okej, mirë zonj, të kuptova. Të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën edhe të lutem domethënë sepse kjo është një gjë për gjithëve të jemi më shumë le të themi në lidhje me atë që ndodh, mos prapim panik më shumë se ç'duhet. Ne kemi një situatë tillë që kanë shumë vende të botës, por të paktën për njëri tjetrin në psikologjinë e njëri tjetrit mos prapim panik më shumë se ç'duhet. Jemi në studio, vjen me misionin në shtypi ditës dhe ju edhe për mëngjesin e ditës sot, ne flasim për situatën me koronavirusin, edhe për dhënë informacion. 6 janë personat e prekur, përveç 2 personave pra që rezultuan të prekurit e parë, babë e birë dhe 3 familjarë tyre dhe një tjetër person që ka qëndruar edhe në Milano të Italisë, pra që nuk ka lidhje me personat e tjerë. Ne ju pyesim koronavirusin në Shqipëri, a ju duhen drejta masat e marra nga qeveria shqiptare, pra me mbylljen shkollave për 2 javë, pezullimin e fluturimeve, lundrimeve, shmangjen edhe patjetër edhe pezullimin e aktiviteteve që ka grumbullim njerëzish, aktivitete sportive, teatro, konference etj. Si ju duket? Edhe çfarë ka ndryshuar diçka në përditshmërinë tuaj nga dje edhe sot? Keni kufizuar daljet, jeni më të kujdesshëm dhe apo i zbatoni rregullat për higjienën personale që janë shumë të rëndësishme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Dua të flas pak për këtë virusin. Të dëgjoj, të dëgjoj shumë mirë dhe në të mesim, më thuaj. Është për mua janë marrë masa, po e ditë se mora më shumë mora, sepse po, ku ju bëni kaq shumë media, në rjetet sociale pritjet e kundërta. Unë them që kudo në Shqipëri, ju keni ngluajtur një rol shumë të madh. Po të shikoni, në përvëndet e Europës, nuk ka asë një masë si këtu. Në Gjermani, sa po kam komunikuar me dikë që ka shkuar, dhe thëmë këtu nuk ka asë një masë, thot. Kemi usuar në për aeroporte, aerodromë, thot, dhe nuk po shofim asë gjë. Dikush nga Franca po këshu. Prandaj në Shqipëri, mua më duket se ndërhyjnë jo në mënyrë të drejtë dhe politika. Masat që po shikojmë, që nga janari e deri më sot, gjithmonë media është folur jashtë zakonisht. Dhe unë them që ju keni bërë një punë shumë të mirë, por ndërhin dikush tjetër që ju aprish imazhin. Dhe kjo më vjen shumë çudi, që nga dje deri më sot që ka ndodhur kjo që është bërë kështu si virus, është larguar gjithkush nga rrugët, gjithkush. Ku ne kemi marrë me disa ditë, javë, muaj që neve nëse do të ketë në Shqipëri, të merren ato masa që po merren. Ne jemi një shtetë të zonjë, kështu që unë nuk është urdra. Kjo që ju thoni, do më thënë që njerëzit arë një pjesë vajtje në supermarkete për të blerë disa gjëra në rrugë që nuk ka shumë. Kjo më duke aman për një, nuk e ti, një lojë që është jashtë normalisht. Jo, shiko qëfar duhet të them, që ka më pak lëvizje, kjo diriku është edhe kuptuashme dhe është mire, që të mos... Qoftë se ka më pak lëvizje, detyrimisht do të ketë më pak grumbullim. Gjëja që ne duhet të shmangim është që të grumbullohemi shumë njëri tjetrin e të jemi shumë afër. Dhe kjo është e mirë. Kjo por... është bërë disa. Neve shumë mirë, dikush edhe në këtë, nuk duhet të ketë patur asnjë që nga janari deri më sot, nuk duhet të kishte kaq shumë. Megjithatë nuk na erdhi keqja nga brenda. Dikush nga jashtë dhe na i solli. Megjithatë juve si media dhe të gjithë mediat në Shqipëri, mua më duket keni luajtur një rol të shkëlqyer. Mirë, falenderoj që na vlerëson, falenderoj që na vlerëson. Jo, jo. Merrni një informacion nga jashtë shtetit. Nëse shikohet kaq shumë sa bëni ju këtu, unë biles dhe dje dhe në rrjetet sociale kam parë që thotë që mos e merrni me kaq thotë. Dhe në Greqi janë 77 raste thotë. Po nuk po shohim ne këtë që po bëhet në Shqipëri thotë.
duhet çdo gjë siç po bëni juve, media njerëz po luaj rolin, ne si qytetar të ndërgjeshëm, të bëjmë atë që na takon. Po foli politika, çdo gjë. Ju e pa dje në media, foli një politikane, drejtoresha e efektivit i ta, nuk është ai mjek si që jemi ne. Andaj nuk duhet të ndërhyj mjek, ajo politika. E qartë, mirë zonjë. Ju uroj gjithë të mirat, kam dashur shumë merë të flasë të kju, po këtu e zëradhën janë me, si me thonë, njerëzit të përcaktuar. Jo. Dori unat, jo të përcaktuar nga ju, të përcaktuar nga vetë ata. Okej, okay, mirë, të falenderoj. Të gjohë me kënejsi edhe je mirë pritur në program. Në fakt po, unë jam, ju më keni shumë të mirë pritur në rjetet sociale, ka i ty të dhe. Absolutisht, të falenderoj. E di më keni ajë shumë sa s'kam. Të falenderoj, të falenderoj për telefonatën, numëri është i hapur për gjithë kush ka mundësi të bëhet pjesë e programit, kushdo kush ka vetë linjën patjetër që bëhet pjesë e programit. Por unë theksoj pra edhe në rrjetet sociale mund të komentoni, bëni pjesë e programit, ndoshta jo gjithmonë gjitha komentet mund lexoni edhe për efekt kohe. Kudret Stanisha shkruan për ç'të drejta thotë e ke fjalën, mos ke dashur tua thotë a janë të mërtueshme masat e marra nga shteti. Nëse ke fundit thotë do të ishte pyetja juaj, atëherë do thoshe thotë se çfarë prisni? Prisni që të shpik vaksinën Shqipëria thotë, nëse ditë më thuash thotë më trego një mënyrë thotë që të di edhe unë thotë që të kërkoj nga shteti. Në këtë rast thotë ju uroj një ditë së më të mirë. Nuk e kemi bërë as pyetjen për të krijuar polemik me njëri tjetrin, ne kemi bërë pyetjen prapë për të dhënë një mendim edhe mbi gjitha për të përballuar dhe për të kaluar këtë situatë. Mirëmëngjes, ju përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Urdhëroni të gjithë me ide që keni bërë një punë shumë të mirë, gjatë gjithë kohës para se të hynte një personat e infektuar në vendin tonë, dhe çdo njeri që të përshtatet rregullave që po jep televizori tani dhe në publicitet i dhatjuve, këshilla. Tani duat tek edhe njerëzit këtu nuk duhet të flasin fare për zgjedhjen në politikë. Shumë persona, kush fillon me politikë, mbylljani. Këtu lokalet janë plot, njerëzit duhet të ndërgjesohen vetë. I dim kushtet ekonomike, të vendit tonë, nuk mund të krahasohemi me Italinë, e me Amerikën, me vendet e tjera. Ne duhet të jemi mjek të vetë vetës në vetë, personale dhe të familjes. Por veten time kam marrë kushte, kam bletë dje barikin, e kam lanë një copë, ke hyrja derës, e kam lënë aty kur vi ve këputët, aty i marri ve në vënd, dua dorezat e dyrve, njëzit me doreza duhet punor, s'ka asë një gjënë, dhe me doreza jashtë, dhe në shpihe, se të unë kam familjate mi në Itali, dhe motra ta neve në supermarkete, në farmaci, nuk na pusin farmacite, në supermarketet në rrasi që është Beko, Aushani, na pusin nga dyta, mbajmë radhë dhe mbajmë distancë me njëzit 1.5 m dyrë, në farmaci nga një person, dhe atje nuk është ka që alarmante. Na kanë thënë mjekët, ta merë një upull, sot buke dhe një limon shtrydheni, kështu ka disinfektanta, ta veni ke lavamane dhe lani duat, ose mbus një shishet vogël. Dhe upulla, sot da bukës janë disinfektant. Neve me këto lajmë, unë falë, unë me këto lajmë tualetet për disë, nuk përdojt dhe dërsiva. Njëzit duhet tjenë mjekët të vetë vetës. Dhe i tiskat, kjo është një virus i apet me shpeci, ja sot janë bërg 6 dhe kanë qënë 2. Më të mbjerim pa nejësër tjetëri tiktit. Njëzit duhet të jenë shumë të regu. Ska taj bërë shteti? Njëzit duhet të nërgjësojnë shtetë. Dhe ju paleminderit shumë. Zonjë. Të bëni një shumë të mirë. Se unë gjithë mërë, kur jam në shpijë, vetëm ke stacion ju e apë. Falemderit. Një stacioni më serios. Falemderit, falemderit për telefonatën. Edhe për vlerësimin. Ajo që unë them edhe personalisht. Nuk e di të më Ani, virusi është në Shqipëri, është në shumë vendet botës dhe letemi pa gjë nuk jemi. Por paniku i tepërt nuk ndimon. Të kemi një psikologi të shëndosh, pra jo të bëjmë çdo gjë në funksion të asaj. Të vijojmë deri diku normalisht, jetën gjithmonë duke zbatuar rregullat. Për higjienën njerëz kryesorja, edhe rregullat e tjerë që të shmangim sa të mundemi, grumbullimet e mëdha, kontaktet me njerëzit, etj., me higjen, në një dezinfektant me vete nuk bën keq, kështu që, por jo të kemi panik më shumë se ç'duhet. Pra, psikologjia e fort na ndihmon shumë, unë besoj kjo është e rëndësishme, dhe jo se e them unë paktën personalisht e kam këtë gjë, mund ta kem edhe gabim, e thonë edhe mjekët që më shumë paniku mund të na vrasë më shumë se virusi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes.
Mirë se vjen në program, më të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Po, tani. U bën 6 sot, apo jo? Po, 6. E mirë, dhe mund të bëhen 16, s'ka rëndësi ajo. Kryesorja është duhet të rojtur qetësia. Absolutisht, atë sa po thua. Paniku duhet mos të hapet. Me të filluar dje, me njëherë filloj zhurmimi politik. Presidenta Mijanë, si kur është Ministrie e Shëndetësisë, Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ja, zotëri, më shumë ti lëmë këto gjërat politike, më shumë meremi... Po ja do t'i lejmë këto, po kjo loj politike është virusi mi mas, sot kora virusi mi mas në i vendit tonë. Ja, nuk... Kjo është tjetër gjë. Neve tashi duhet flasi specialistit. Po, dhe vetëm fjale e specialistit duhet të dëgjohet. Politikanët larg duhet nga kjo, se pa ata po futën dorën, më shumë më shtohet. Ne sot duhet të dëgjojmë këshillat e specialistëve më të mirë që ka Shqipëria. Të zbatojmë një për një ato, të mos trembemi, media të mos publikoj vetëm të merret, po të japi edhe ato që shërohen, edhe ata që, që jo vetëm të këqijat. Pa tjetër, unë edhe dje theksova që në botë, që ka qënë me prekur, sëpse ne dje letemi parë në rast dhe para, përqindja e shëru e shmëris është e madhe, që shëru e shpa problem fare dhe në njërë duke sigur se ke pasur. Kështu që... Po dhe, edhe kjo duhet publikuar. Pa tjede pra, unë dje dhe kësova. Jo, për ju. Për juve ini në vend të pare, si që e thonë të gjithë, po sot ka një rritë merimangë në këto rritët sociale që më shumë lëshojnë në helm, më shumë gëzohen, më shumë... Prandaj, të kuptoj, prandaj duhet jemi edhe të përgjeshëm se cili tjede i përgjeshëm për vetën e vetës. Se duke shpërndarë gjëra, lajme, këshu kështë disë të qfarë, kryojnë probleme, prandaj duhet jemi më të përgjeshëm. Kjo është pira. Media këto shpërndajnë në virusi që këte vajtje shpuri në Firenze, thotë një ishtë... Jo, nga... se erdi nga Firenze në Shqipëri. Nga Firenze erdi këtej. Mirë, zëtri, të falenderoj për telefonatën, do të marim edhe një tjetër komunikime dhe do të zhvendosemi me qarkullimin automjeteve, presim i telefonatë, shojmë pak trafiku në pas. Mirë, mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Të përshëndes edhe unë, po, kënaqësi. Të lutem se nuk kemi shumë kohë, në një minutë më thuaj, besoj... Ja, Edi, o do të njësëm nga zhjarë, kje koronavirusi është një smunje me fjallë dieta e punës që është, vjen nga natyra, pra, ka fillu në Kinë edhe ka vitin në Shqipëni. Nuk është puna që sot Jo panik. Panika, sigurisht, është panik. Jo i te, për po i diqa. E prap, këtu themi në. Ne dim, kur kena punu për shemë, dikush në kooperativë bëjësore, ose në për nërmarë e gjo, kërkush nuk ka shku mu vizitu, aste të drejtori, aste sekretari partijës, aste kryetari kooperativës. Po sigurisht, të doktor. Të doktorit e mjeku, pa tjetër. Pa, i them edhe këtë anë tjetër. Nuk është puna, aste për duzim bashën, asë për e dinamë, asë për i dirmetën e gjopë. Me fillu, prete doktor Berisha e me tjerë, jetë që ishte politike, po që ishte... E qarë, të kuptova të falenderoj telefonatën, edhe ne nuk doam absolutisht të përzime politikën, zhvendosën e me qarkullimin automjeteve këtu ngërë e qytetë, lidhe me Eldin e Radio Daxiluk, Eldi mirëmëngjesit të përshëndes, dita duket një ditë shumë e mirë me djelë, çfarë situate kemi Eldi dhe nuk e di nëse edhe kjo situatë që po kalojmë dikon apo jo në trafik. Pra do të thotë që njerëzit mund të marrin më shumë makinat e tyre për të eliminuar autobuzet urbane që kanë grumbullim më shumë të madh njerëzish, apo nuk ka qarkullim, sepse evitojnë dhe qarkullimin që ndronim shumë shtëpi. Si e shikon? Po Andi, mirëmëngjes, përshëndetje. Aktualisht, në fakt, në priqa më shumë të kishte më shumë qetësi Andi, por ka lëvizshmëri në Tiranë, nuk është në një... pa makina fare, por ekziston dhe ideja që normalisht mundësia më e madhe e atyre që disponojnë mjete në familjet e tyre normalisht janë të disponushëm për të lëvizur me mjetet e tyre. Ndërkohë që pritej që normalisht që besoj ditët të vazhdim andi do ketë më shumë lëvizje, nuk e përjashtojmë situatën që do të jetë kaq shumë bosh, por që në krahasim me atë që un pritsa sot
është ndryshe, sepse ka kryzime që ka trafik, ka aks kryesor, mund të them rruga e Kavajës, ka probleme me trafikun, kryzimi ish Mistomames dhe pak probleme rruga tretëshmorët, mund të them dhe për rrugën Elbasanit, me pak fluks, pjesa që lidhë gjithmonë zonës Augut me fakultetin ekonomik, por dhe krau tjetër i rrugës Durzit, prarë throtullimit, është krijuar pak situatë trafiku, jam në bulevardin Bajram Cunë, ku qarkullën shumë mjetë andi, dhe besoj që ato që janë në punë, në administratë dhe bankat niveli 2 ose njerëz që kanë aktivitete, besoj do jetë lëvizje normale. Nuk ma mëndje se mund të ketë në një blokim ose në një event tjetër. Por, unë mund të teksoj andi që ka pjesë edhe segmentet e Unazës me pak trafik. Mund të jetë në Bulevardi Bajram Curi, ka pak probleme vetëm kryqëzimi rrugës Elbasanit, me pak fluks trafiku, me numër të madh mjetesh, zhandarku në zbritje. Kemi Jordan Nisje, stacioni treni dhe rrugën e barikadave që ka trafik, sidomos pjesa Unazës që ngjitet gjithmonë drejt tyre kryqëzimeve, prandaj ka lëvizje, pritet që domethënë këto lëvizje do jenë normale, sepse nuk është se jemi në një popullsi e madhe që të ndihet ndjeshëm mos lëvizja e njerëzve, por besoj ato që janë punë do lëvizin. Mbase me makinat të tyre, mbase me taksi, mbase edhe me autobus, do me dhe të gjitha shërbimet, duke filluar me ato që lexuam dhe shërbimet e urbanit që janë dezinfektuar. Shërbimi taksi Lux Albania andi ka marrë masat, të gjithë drejtuesit e mjeteve kanë dezinfektues në mjetin e tyre, janë lajmëruar që për çdo shërbim, mbas shërbimit të dezinfektohen sedilet, timoni. Domethënë çfarë mund të jetë mundur ne do ta domethënë çfarë është për të bërë do ta bëjmë andin. E kuptoj, por shumë mirë, shumë mirë. Lëvizmëria besoj që mund të ketë një rritje ora 10, sepse mund të lëvizin akoma më shumë mjetet në Tiranë, por për momentin pritja fatikisht ali më pak lëvizje, por më duket që ajo diferenca midis nuk ka funksion shkollat, nuk janë shkollat në aktivizim dhe normalisht ndihet vetëm mungesa e aktivizimit orarit të mëngjesit. Këto pjesë të tjera më duket shumë normale situata. Mira, li të falenderoj për këtë komunikim të parë, presim interesat dhe lidhjen e dytë. Faleminderit. Ju përshëndes. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë zonj. Shop spitalet tani, spitalin tani, infektivin, një rregull, një pastërti, domethënë masat janë marrë, po se më kujtojnë spitalet që ishin ata qofte gjinjë dhe petulla gjinjë atje, ishte pri breta atëherë. Se vinim atje edhe dysheke i organi mirni me vete. Po. Me gjitha të falenderoj dhe atë mjekën që ishte tani me kokë të kuqes, nuk e disë, më falë. Najada Qomë është shefe infektivit, e spitalit infektiv. Bravo, më ka pëlqyer dhe shumë e prerë dhe e sigur dhe nuk të jepë, nuk të bënë optimiste. E para, e dyta, zonjë, urdro. Po, a e pedo më thënë, tani që të mos e kryojmë atë panikun, po në katin e katërt ishte një person, ndoshta në katin e parë janë këta të infektuarit, zbesoj se duhet rrim bashkë ata tani, nuk... Do me thënë është marë masë, po e di qa me bëm për shtypje, unë di isha në për lokale, edhe vetë isha brënda. Po. Lokale të ishin dëngë, do me thënë, edhe unë brënda po pia kafe. Do me thënë, ne nuk e kemi atë ndjenjën kur na vjen në derë në shpis, jo në qytete, në fshate, por në derë në shpis atëre e ullërimneve. Do me thënë, nuk jemi të ndërgjeqëshëm. Edhe problemi ishte edhe në Greqi, se këtë kishin thosh një dhe ata për në Kalamat, që të gjithë në për lokale i gjenë. Do me thënë, ne nuk jemi të ndërgjeqëshëm vetë. Uroj që edhe gazetarët se kanë 2 muaj që ashtu kanë nga ata që janë peshkaqën dhe kanë ushqim këtë. Kanë nga ata që reagojnë drejt. Megjithatë më shumë se mori 97, 96, 97 as do marrë 4000 djem që mori 96, 97. Mirë, janë situata krejt ndryshe, janë situata krejt ndryshe. Edhe qyrë që është të moshat e rritura, edhe së është të moshat e reja. Oke, mirë zënë, të falenderoj shumë për telefonatën, do të shumë shkurtimisht 2 komente në Facebook, sepse nuk kemi më kohë për të pritur tjera telefonata.
Artur Ndreu komenton, mëngjesi thot, mirëmëngjes, janë drejta thot gjitha masat thot, po nuk janë të drejta që bëjnë njerëzit thot, vijnë nga vendet e nxehta pa pikë kontrolli thot, por shafohen me njerëzit e s'kan më keq. Aman u njerëz thot, kush vjen nga jashtë bëni kontrollet vetëm për spitale thot, dhe më pas le të themi të shkonin në shtëpi. Albert Kida komenton, mirëmëngjes Ani, marrja masave është një domosdoshmëri thot, por nuk duhet përhapur panik sepse është shumë i rrezikshëm se vetë sëmundja. Në këto momente do të shkullemi së bashku, sepse nuk kemi më kohë për diskutuar, diskutuam për situatën me koronavirusin, çështje ndryshme që dhe mendime ndryshme që mund të jep të gjithë secili, edhe për përditshmërinë tashmë ka ndryshuar apo jo. Shkëputemi në një hapësirë publicitare, dhion shtypi ditës dhe ju më njëherë pas pak titujt të sorit gazetave, për ata që humbën orët e parë, mëngjesit dhe pak më vonë edhe me Eldin e Radio Taksi Lux. Vioni qëndroni me Report Televizion.